Jemi kthyer në studio, do të vijojmë diskutimin. Me mua vjojnë të jeni Ipsen Elezi, shkruetari Partisë Demokratike në Kukës, avokati dhe përfaqësuesi i demokratëve Euroatlantik Besart Logu, në lidhje të drejtë për drejtë nga djathas 1912 Rezart Kthupi. Po diskutonim përpara publicitetit në aspektin pasuror. Pra, shohim dhe vëmendja ka qenë dhe do të jetë në fakt edhe tek procedimet penale dhe ndëshkimi të gjitha tyre bluzave të rëndësishme, kollareve që kanë abuzuar me pushtetin, me paratë publike në vend, por pasuria e tyre a do të kthehet, do t'i kthehet shqiptarve? Xho, Dafina, unë duhet ta trajtoj në pra, një pasuria e vënë përmes korrupsionit dhe në një këndvështrim formave të tjera për cilat akuzohen. Kjo elita jonë shqiptare, 30 vjeçare, ku di unë, këto pas kanë qenë të paaftë të lexojnë shumë sinjale të cilat partnerët i kanë dhënë, në një formë, mos me një formë i tjetër, me deklarata qoftë të drejtë për drejta dhe me simbolika. Këto nuk kanë arritë ta kuptojnë. Çka kanë parasysh këtu? Kujtoj deklaratën e ish ambasadorit amerikan, zotit Donald Liu, që ju përmendi vlerën e orës gjyqtarëve. Po flisë për korrupsionin. Dhe pas atyre deklaratave nisi vettingu në drejtësi. Kemi deklaratën po të njëjtit ambasador, çështjen e peshqve të mëdhenj, që nuk shumë fillun të tallen, jo peshku, jo bënin meme, figura, gjëra. Ja ku jemi të peshqit e mëdhen. Nuk e mendon të askur që ministra, ish ministra, zëvëndës kërministra, kërministra, ish president, të përqedon, apo të merë dhe masi gujim dhe i tyre me arres me burg. Në dy data, në 14 shkurt të vitit 2016, sekretari shtetit John Kerry vizitoj Shqiprin, kërkoj hapur votimin e reformës në drejtësi me 22 korrik të 2016-ës. Pas 4-5 muajsh u votua me 140 vota. Pra kjo klasë politike nuk e di çka ka prit. Vullneti amerikan i partnerëve dhe kryesisht i atij amerikan ka qenë i qartë. Do godasim korrupsionin në nivele të larta dhe krimin e organizuar. Kemi reagimin e Departamentit të Shtetit në lidhje me çështjen Meta. Përshëndesim, tha, çdo çështje që ka të bëjë me korrupsion në nivel të lartë. Pra, nuk i ka menduar ato kohë pasojat apo ishin të detyruar në një formë të pjesës, jo tani shumë. Këto pas kanë qenë të paaftë të lexojnë këto sinjale, kaq të qarta. Ose kanë qenë po në atë delirin e pushtetit që ne mbajmë njëri të se pat faktikisht patën krijuar dhe një farë ndërthurje, gjyqësor, politik, media, oligarki e tjerë me radhë. Po demontohet pa diskutim. Ky sistem 30 vjeçar oligarkiko, politiko, ekonomiko, mediatik, po demontohet. Realisht po demontohet. Qeshnin njerëzit në qeshnin, kur thonim në Euroatlantikët, që thonim trekëndëshi Bermudës. Ja ku është trekëndëshi Bermudës. Dhe është lajmë i mirë sot, se deri dje, kur ishte, po pra, deri dje, kur Berisha dhe Meta ishin dy protagonistët e opozitës, kampit opozitar, Rama duke e keqja më vogël. Sot, me largimin e këtyre dy figurave, s'po them grupimeve, njerëzve që shkojnë pas tyre, lobime e interesat tjere më radhë, letë se është normale, brenda një partije me pas grupime, fraksione, ndarje, këndvështrimet ndryshme. Por, këto dy persona me ngarkesa të tila, largimi i tyre nga jeta politike aktive bën që Edi Rama të jetë e keqja më e madhe. Nga e keqja më e vogël se ishin këto dy, dhe në e keqjen më të madhe. Shiko që ngarkesë ka opozita në tërsi. Çështja Qezdia bëhet fjalë për veprime të bëra në vitin 2011, 13 vjet më parë. Klubi Partizan janë veprimet kryera në vitin 2006, 18 vjet më parë. Opozita duhet marrë këtë barë tani, të 13 dhe 18 viteve më parë, që kanë bërë funksionarë të caktuar, nuk për i hy pjesës, janë fajshëm, pa fajshëm, por ama nga arkesën në publike marrin, si të përfshirë në korupcion e tjere me radhë. Këpëto që farë nga arkesë e ka sot opozita? Dhe po t'i vejmë në krasim dy modelet, a i pësës, dhe i pëdës kërësisht, si partia më e madhe, që farë vëmëre? Edi Rama mundohet maksimalisht të mbaj largë
partin nga skandalet. E ke vure handar dhe handmol, handkshu, i përjashton, i heq funksionet shtetërore, më pas ato partijak e tjerë më ratë. E runë partin. Ka gjithë metod tjetë. Pa diskutim dhe i ka funksionu. Shikoj e ku ka dalë. Këtë 30 veqartë, Zoti Pirë Vëngu, Zonja Bora Muzhaqë, pa ngarkesa me të shkuarën. Janë 30 veqarë, më brezi 30 veqarëve. Ndërsa, për dhe ndjeki model 180 gradë. Duhet të një halet personalit, të një individ, të një ne të diskutojmë, a duhet vu kapuqi kur arrestohet i Dirmeta, apo jo. Se kjo duhet jetë çështje ditës. Çështje ditës është rast i qyrbja, që bandat e fusin listë, e nxjerrin në vota, del deputet, merr pushtetin politik dhe i shërben bandës. E kuptoj çfarë marrëdhënie ngushtë krim politik. Kjo duhet ishte çështje ditës. Për këtë duhet flisin dhe ato që kanë protestuar sot në Parlamentin Evropian. Kjo është çështja më e rëndësishme e gjithave. Berisha Saljani, Berisha Saljani ta bëjnë betejën në gjykat, dalin fashën pa fashën, ti rikthehen. Do të ndalemi më pas edhe tek protesta në Strasburg. Kthupi, nëse i referohemi të paktën ndosjes që është bërë me dije nga prokuroria e posaçme, vetëm për vitin 2010 ka një balancë negative për çiftin Meta Kryemadhi prej 840.000 eurosh. Dhe në fakt vëmendja e qytetarëve është edhe tek pasuria e vënë përmes korrupsionit dhe abuzimeve të tjera përmes pushtetit që kanë pasur në nivele të larta. A keni ju pritshmëri që pas arrestimeve, pas ndëshkimeve dhe dënimit penal do të kthehen këto para në buxhetin e shtetit ndonjëherë? Dafin, kjo është një çështje që do të jetë sekondare, do të thonë vendimi i gjykatës nëse do të provojë fajësinë, do të shkojë pa dyshim dhe me sekuestrimet e mirave të materialit të prodhuara. Por mendoj që në raport me atë që është thënë mbi dosjes, dhe ju nëse do ta lexoni dosjen do të vinë re që gjëja më e rëndësishme që duhet trajtohet është mënyra si është deformuar vullneti shtetëror, që do të thotë të gjithë deformimi i administratës shtetërore për të arritur pastaj të përfitimet financiare. Ajo që është shqetësuese është fakti që ka një deformim, dhe po t'i marrim në kronologji dosjen Partizanit, dosjen Zotit Meta, po t'i marrim inkriminatorët, ju do të shikoni që ka një problem konstant në mënyrën se si shteti funksionon në raport me interesat personalit individëve. Dhe kjo është gjë më shqetësuese, edhe në lidhje me çështjen e përfitimeve pasurore. Por deformimi që i bëhet ligjeve, vullnetit ligjvënës, mënyrës se si zbatohet, mënyrës si administrata shtetërore vjet në funksion të interesave të caktuara, është gjëja më shqetësuese. Dhe po provojmë, prokuroria e posaçme po provon sot që flasin, faktin që kjo mënyrë veprimi nuk ka filluar dhe ka mbaruar me zotin Berisha, me zotin Meta, por vazhdon sot e kësaj dite më. Dhe ky është problemi që ne kemi sot në Shqipëri. Korrupsioni këtu ka deformuar vullnetin shtet formues, si do të thotë, këtu mblidhen dy apo tre njerëz, ndikojnë këtë gjithë ata që i zgjedhin këta dhe i vënë në funksione administrative, i detyrojnë të bëjnë veprime të kundraligjshme për interesat caktuara pasurore, dhe përfundojmë që kemi një shtet që nuk funksionon për të pasuruar me urdhra. Ky është problemi kryesor që kemi. Nuk ka rëndësi sa lekë ka përfituar Monika Kryemadhi me Ilir Metën. Ne kemi që nga viti 2000, po them, pyetja ishte për te i çiftit Meta Kryemadhi, ish bashkëshortëve, sepse tashmë nuk janë bashkë. Po që në cikëm dhe në... Po, ishte në nivel të politikës, funksionarve, apo ishte funksionarve të lartë të gjithë kove? Kemi, është që shteti shqiptar funksionon mbi baza klienteliste, nuk kemi shtetë më. Ky është problemi që kemi. Gjatina, të garantojnë në diqka, orezo, populli në mas kërkon vëtëm tikin, nuk ja u du mas pasurin, vëtëm tikin. Të garantoj, opinionin publik, letë është kejtet ligji, letë i majnë pasurit, letë është duken. Vëtëm tikim. Opinionin shueke. Opinionin shueke. E kam një rruje parkimi, po e kam edhe me shkollë, reze dhe di që am thajo, në që se shpuna vetëm tikim, tha, thuju në njënit i bëjë edhe unë, për 500.000 euro i bëjë 5 vjetë burg. Ka thënë rruja sot. Dhe i pak i shkollu ma i roja i parkimi tim, edhe ma ta sinqerisht, që se është qeshtja të bëjmë burg në shkëmbim. Ka që është logaria, 500.000 euro, aja që ka, aja që ka, këtë mund t'a kënë më lartë, aja që ka, dëmë, nuk funksionon shumë. Tapina, gjithë shka që është marë qytetarë për qytetarë duhet të jetë brapsh, sepse në të kundër... O veç t'ikin, o rezo. Si do të kthehet, sigurisht që kanë shfrytzuar parajsat fiskale, gjithë ata që kanë abuzuar, kanë përdorur emrat të afërve apo miqve të tyre? Tafina, duhet kthehen mbrapsh gjithë shka që kanë marrë, për njërës të shumë thjeshtë, sepse nëse nuk do të kthehen mbrapsh gjithë shka që kanë marrë, kjo kultura që i pseni e thotë gjysëm e shaka,
do të instalohet. Dhe ajo që ndodh sot në instalatën shtetërore është kjo, që ka individ caktuar që thonë, ok, nuk ka seri arrestimeve ilën këtu kur. 5 milionë euro, do bëj edhe 2, 3, 4, 5 vjet burg, por kur mbaroj burgun do kem ca lekë, do jetoj mirë. Dhe kjo është një kulturë që duhet fshihet nga mentaliteti i administratës shqiptare, që do thotë kushdo që ka marrë ose ka futur duart në xhepat e shqiptarëve, duhet i kthej lekët mbrapsht 1-1, sepse nuk mjafton të dënohesh, duhet të dëmshpërblesh atë që ke marrë. Ne nuk mjafton që Zoti Meta dënohet, Zoti Kryemadhe dënohet, por duhet i kthej shqiptarëve atë që u kanë marrë. Dhe në raport me atë që thotë dosja e prokurorisë, po ti referohemi vetëm diskutimeve publike që ka bërë nga Zoti Berisha në vijim, Zoti Meta ka përkryer një 10 apo 100 fish më shumë se aq. Kështu që nuk mjafton kjo pjesë. Duhet kthehemi dhe të fillohemi, do të thotë, kushdo që cënon interesin qytetarit duke i futur dorën në xhep apo duke deformuar administratën shtetërore për interesa caktuara personale, gjithçka që ka marrë duhet ta kthejmë mbrapsht, dhe duhet ta kthejmë të plotë, sepse vetëm kështu do të krijojmë kulturën që administrata shtetërore nuk duhet të merret me interesa private, sepse nëse do të merret me interesa private, duhet të kalojë të punojë privat, nuk ka nevojë të punojë shtet. Nuk i kemi detyrim ta njësi të punojë shtet. E ka për shkurë. Unë mendoj që kjo ka për shkurë. Pas pak viteve, pas 5 viteve, më shumë ka për shkurë dhe më tej. Parat që do këtu të merë nuk janë kaj sa flite, janë 10 shifra të që nuk e besove. Mund t'jenë më pas edhe në aspektin e hetimeve, do të publikohen. Jo, adi si do të përkthehen, do të përkthehen në vepra publike, për shkurë, kjo rruga me lekë të korupcionit filanit, do të bërë një rrugë që t'a din, që t'metë në memorien e njerëzme edhe të stiver. E ke prasysh, po nuk e po kjo. Dhe ti përjetësojmë ata që kanë përkorupcion. Po më të përjetësojt me e mërë që ta dinë se sa i poshtër ishte filani. Mu vjen keqë për fmit e vetë, po se psa i duhet t'i shkujdes për emrin e vetë. Si do të ndikojnë këto shvillime? Duhet t'i shkujdes i lirmeta për emrin e vetë që mos i linë të këtë barë fmit e vetë. Si do të ndikojnë këto shvillime në kampin opozitar? Sot deputet të Partisë Demokratike mbi 30 më shumë se gjysma i grupit parlamentar kanë protestuar përpara Parlamentit Evropian në Strasburg. Tani, protestat të çdo lloji që ofshin ato, janë të shëndetshme dhe kurdo që bëhen, sido që të bëhen, e rëndësishme është që bëhen. Por, ka diçka. Arsyet, motivet, pse të po të çojnë ty të protestosh, të ngresh si argument, apo shkak të ndërprerjes së marrëdhënies institucionale, kryesisht parlamentare, me majorancën, të hysh në një krizë të tillë institucionale, pse procedohet kreu i Partisë Demokratike, apo një deputet burgoset, zoti Saljani, këto janë shkaqe gjyqësore që i përkasin drejtësisë dhe ndërkombëtarët si palë të tretë negociuese në një konflikt nuk ta marrin në konsiderat dhe nuk ulen të diskutojnë. Kjo në parim, nëse jemi në kushtet e check and balance, por demokratët pretendojnë se sot është zhdukur kjo balanca mes pushtetëve. Kjo është pretendimi i demokratëve. 1 milion arsye politike të dalësh të protestosh, të fuzosh ndërkombëtarët e tjerë me radhë. Duke filluar nga mos zbatimi vendimit gjykatës kushtetuese, për çështjen e Olta Gjaçkës e tema edhe këto që pretendon që bën ndryshim në kodin zgjedhor, ishin 3 vendime që marrin i vitit gjys 2 pa u zbatu. Ligje për komision parlamentare, e tema radh, këtu ka pafund përfshirja e shtetit, bashkëqeverisja e shtetit me krimin. Po të provohet me vendim prokurie, me vendim gjykate, që deputetët e Partisë Socialiste, kjo majorancë ka lidhje direkte madh në pushtet nga krimi. Pra, ka 1 milion arsye politike për të bërë një paralelizëm. 3 deputet listës Durrësit, 3 listës Durrësit i ka spostuar në burg Spaku. Dhe dalësh ti si opozitë, godasësh Spakun, është autogol. Është super autogol. Është autogol minutat fundit, tiku neshe, tiku loja. Për të bërë një paralelizëm me çështjen Beleri. Jemi në të kalim të minutazhit, shumimisht të luta. Një paralelizëm me çështjen Beleri. U procedua, u pretendua, u bërë zhurmë nga shteti grek. Shteti grek në raport me shtetin tonë shumë i fuqishëm me lobime e tjera me radhë. Jo mos e opozita jo, po se shteti jo. Qëfar tha Departamentin Shtetit Këshillu Europës tjera me radhë? I përket është qështë i përket drejtsis. Ama, qështje politike nga burgu bo eurodeputeta e. Pa, e do të nabijë të shpejti edhe në kumët të delegacionit. E mbylla, një fjalli, për qështje politike, diqë karike, diqë qatë dali para, bloko, ndërprit mardhanje, ikë Strasburg, ikë Bruxelles, ku dushti. Po jo për qështje gjysore, më së stamarin për pas. Elezi, për ta përmbyllur, mbi impaktin që do t'jabë gjithë të lëvizje opozitare. Ajo që për cilën unë ndjej dëshprim, një piesë e deputetve që nuk edhe nuk e kam parashiku, dhe mund të kthehen në figurat tila që sharake,
thjesht për një post, një mandat radhës kjo është. Nuk është ai mandati i deputetit, nuk e di se çfarë po i shihen. E keni fjalën për protestuesit e sotëm? Për protestuesit e sotëm. Të merresh me gjëra të cilat që në Zanafil Berisha i ndau dhe i trajtoi sakt, tha në momentin që unë do kem një akuzë, jo vërtetim akuze, një akuzë, unë do të rrihiqem dhe do e lejoj Partinë Demokratike të udhëtoj në betejat e saj, mos i bëhem barr. Pa ndodhi kjo? Jo që s'ndodhi kjo, jo që e shkatroj gjithë proceset zgjedhore mrena partisë, po të arrinë dhere atje që të përdorin edhe deputet si Lolo, kjo nuk është serioze për ta. Se si e kam pranu për disa, jo për gjithë, për disa më vjen me të vërtet keq që e parë sot atje, më ku e degradojnë veten e tyre për i post, për një karrike parlamenti, këta nuk e kuptoj dot. Kthupi, si do të ndikojnë të gjitha këto zhvillime në kampin opozitar? Po çdo të ndikojnë ata finalet. Ki parasysh tash e di kupton çfarë po ndodh? Do thënë një nga financuesit e mbështetjes më të madh reformës së cilës është Bruxelli. Do thënë Bashkimi Evropian është një nga dy financuesit do të mbështetjes më të mëdhej. Dhe këta njerëzit janë mbledhur nga Shqipëria dhe po shkojnë në Bruksel për të thënë Bruxellit që reforma drejtësisë që ata e mbështesin po mban burg gabimisht Sali Berisha. Tash e kuptoni ku jemi, në kushtet e absurdit ku kemi arritur? Megjithatë, kanë edhe rast tjetër, mund të përmendin çështjen e zonjës Gjaçka në kushtetuese, vendimet e kësaj të fundit dhe qasjen që ka pasur majoranca. Po ajo është çështje e drejtësisë. Po çështja e zonjës Gjaçka, se po të ishte për çështjen e zonjës Gjaçka, nuk i votonin kodin zgjedhor. Dhe i thonin do të ishte më e qëndrueshme si çështje, shkonin në Bruksel dhe ankohen që Partia Socialiste nuk zbaton vendimin e gjykatës kushtetuese për kodin zgjedhor. Se duke mos e zbatuar, do thoshin që po cënon procesin zgjedhor. Dhe nëse ka një gjë që është më rëndësishme në kapitullin që u hapur negociata, është sistemi zgjedhor. Tash këta njerëzit i japin dritën jeshile Partisë Socialiste që ta miratojë vendimin e gjykatës kushtetuese për kodin zgjedhor dhe pastaj ankohen se politikisht spaku një krijesë Bashkimit Evropian dhe Amerikanëve po mban politikisht në Bruksel Liberation. Ta fina kemi erdhur në kufit e qesharakës, nuk mund të vazhdohet kështu në këtë vend. Dhe nuk mund të jetë kjo opozita që tallet me ne dhe me veten. Se pastaj për tjerët hajde diskutojmë. Absurdia duket që sharake, por është tragjike. Zotrin, shumë faleminderit që ishit në Breaking. Faleminderit. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, pas pak do të ndalemi në një tjetër çështje. Në fakt prej kohësh kryeministri Rama ka bërë me dije se të gjithë drejtuesit e bizneseve do të penalizohen nëse nuk deklarojnë realisht pagat e punonjësve të tyre. Pas pak do të diskutojmë me ekspertin e njohur, profesorin e ekonomisë Selamit Xhepa, na ndiqni.